Një konflikt i ndodhur në rrugën e Kavajës në Tiranë ka përshkallëzuar në përdorimin e armës, duke lënë një person plagosur dhe një tjetër në prangat e policisë. Ngjarja ndodhi pasi një 45 vjeçar për arsye të dobta sulmoi me thik një 39 vjeçar, i cili u dërgua menjëherë në spital për ndihmë mjekësore. Fatmirësisht, gjendja e plagosurit është stabile dhe jashtë rrezikut për jetën. Sipas raportimeve të policisë, pas sulmit agresori është larguar nga vendi i ngjarjes, por më vonë u kthye në banesën e tij ku mori një armë zjarri tip Kalashnikov, të cilën e mbante pa leje. Ai ka fshehur armën së bashku me thikën në rrugën Mujo Ulqinaku, por falë reagimit të shpejtë dhe hetimeve intensive, forcat e rendit arritën të sekuestronin këto prova materiale. Autoritetet kanë arrestuar menjëherë 45 vjeçarin dhe po kryen hetime të mëtejshme për zbardhjen e plotë rrethanave të ngjarjes dhe për të sqaruar motivin që çuan në këtë përplasje të dhunshme. Policia ka referuar materialet në Prokurinë e Tiranës, e cila do të marrë masat e nevojshme ligjore ndaj personit të arrestuar.